Rikëtemi, rikëtemi në trasurim të drejt për drejt, mishtë të dashur, do të flasim të për trendin e kovët fundit, do të flasin për konspiracione dhe paqartësi, duket në fakt të gjanë me zanafilën e njerëzimit për fenomenet abstrakte që nuk i shpikonim do të shpiknim teorira të qudichme, mite dhe mitologjira, duket se për e ribëjmë është me nejnë e studio një nga këto emrat e erinj, por që po bëhet të virare shpet, pranvera gjafa, mirë mgjes. Si e një? Mirë. Si, si zhojnë konspiracionistët? Qa për më gjithë? Uh, pi kafe, s'pi kafe. Jo. Besojnë ke kafe, asë ke kafe. Jo, fare, asë filgja nuk qojnë, as këshu gjërë. Jo, të kafe si, si lëngë dhe efektet që ajo ka. Nuk, jo, në faktu nuk e pi kafe, sepse okay. më shkakton shumë shum hiperaktivitate dhe nuk e pi. Imagino, pa kafe dhe po merin qafë për talit. Po, edhe pa kafe dhe jemi, jemi ke ishë, në më në... me kafe, që teori do të gjonim nga zonja pravera. Në gjo, pravera, jo, praktikisht në Shqipëri dhe në botë, po, po se ndërtojt një komunitetit tërë me njëra që janë që të dhënë pas këtyre teorive konspirative. Që të dhënë përdit. Kuri, po pra, po, po mbini si kërpulla të thasë shiut. Ti kur e, e gjithë e veden që ishte kjo thirje dhe fusha jote dhe shpate? Uh, unë kështu kam qënë gjithmonë. <laughs> pa vërësi se ne kur dalim në ekran Pra lindë gjith... nuk bësh <laughs> Unë mendoj që të gjithë njerëzit lindin Në një farë mënyre okay. me prirjet e tyre të uh -huh. Pas se si i Dhe se sa marin uh, prioritet ato gjatë jetës është uh, je. pun tjetër Por uh, kur vendosa të shfaqesha në publik për këto ishte ashtu si kur shtysat që vinë gjithmonë, që pse nuk e thua, pse nuk e thua në publik, edhe kështu filloj, dhe më të në studimeve të mija që ishin pas... Në të në qafë që... <laughs> jo, jo, misht, jo. Fisit, kështë isht, ja. Jo, ishte, sigurisht që ishte ftes uh, publike televizive, okay. por um, unë kisha shmangur prej shumë kosh, sepse nuk më ka pëllqyër, nuk ka qenë momenti që unë t'i thoja disa gjëra, sepse do traumatizoheshin para kohë e njerëzit për këto gjëra që do vinin tani. Kështu vendosa vizim, vendosa ti thoja atëre kur edhe po ndodhnin. Që se mos më bën si Alfred Çako që hmm. si dalin asnjë parashikimin. Jo, unë nuk parashikoj, absolutish, nuk absolutisht nuk merrem ato pjesë. Por... Po, falë mërimet sa thash uh, parashikimin. Po. Ë, paralajmërimet. Si ta para ca ditësh, e para një kam marrë qaf gjysmën e Shqipërisë me parashikimin ndeshjes. <laughs> Mirë ata që vënë lotë, thotë ti. <laughs> po tash, po ata që bësoj. Por tha që po po fluturoi zoj të ulët në bulqiz, do bjer të më mm, jo, bje në bulqiz. Jo, mase nuk vjen në bulqiz, por zakonisht kafshët vërtet para lajmërojnë për disa për sekoda, fenomene jo, jo, dyja naturore, para, dyja para. Uh, fenomeni natyrore, zakonisht ato paralajmojnë për prishën e ekosistemit, okay. dhe eci atyre e që regullë që ofshin ato në tokë, që ofshin shpendet në ajer, uh, paralejmojnë, po për delet, për të gjitha këto fenomeni por, të që... Eci të rathve janë të shpiguar, a thështështë, më në shkëtësorën? Po, ka disa mënyra shpigimi, por një nga të... Edhe hato... mi ligonat eci në rreth, <laughs> Po ka shumë, ka shumë, atëpëtoj, një pjesë në tokë dhe një pjesë, jo apokalipse, por prishë e ekosistemit ka ndodhur, nuk është se, okay. uh, se ndodhi tani. Tari më tërgopak teorinë të në konspirativet, uh, uh, konspirativet preferuar. Apo, nësë ka një... Kënji, ku është ajo gjë, ose një gjarja më e madhe që me ndonë të Ati, ato që uh, ka ndodhur mm -hmm. nuk janë teori konspiracioni dhe unë nuk besoj të këto pjesët që ta them, them unë i pari kushe tha i pari sepse para nga tre vitesh kam deklaruar për këto gjëra që po ndodhin tani dhe atëre disa njerës i shikojnë, disa njerës nuk i shikojnë me atësy atë për shumë dhe fakti um, i i këtyre fenomeneve natyrore, ose um, krizave dhe gjithë, gjithë mënyrës që ne jemi tani të jetuar, që po shikojmë një kaos informativ ku do, më thëmë për këtë e unë kam pëthëm që do shikoni dhe do të gjoni gjërat që nuk i keni të gjuar më parë. Për shumë? Për shumë dhe interneti, po, po plas nga këto informacione. Nuk, nuk di, do më thënë, unë gjatë gjitë kozë bombardohet me video që mi qojnë shikoj e këtë, shikoj e këtë, që unë nuk të duha të ti shikoj dhe unë nuk i shikoj, sepse... Po fakt është i gjusme videove që shikojnë... E se, uh, pra uh, një, janë... Uh, shaka montajë nga njërës që përdorin um, programe, do më thënë montajëri atë, unë mund të përdoj një video në këto momente pas, sigurisht, sigurisht, që tjetë më e pavesushme, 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 kur kam fjallën që do shikone gjëra që nuk i keni të gjuar dhe parë, e kështë fjallën për zhvillimit e teknikave të montajit. <gjohet> po, të më thënë, këto mund jen të jenë teknikave të montajit, por faktet të regonë që edhe disa gjëra kanë dodur. Um, ne jetojmë tani në kohën e makinave dhe sigurisht që prodhojmë figura dhe objekte që edhe nuk eksistojnë. Por një pjesë e njerëzve uh -huh ose në epokën digitale, pra nda e shkërkuar dhe nga Facebooku dhe nga Instagrami ajo pjesaj që të verifikohen të dënat e identitetit të personi që përdojnë një logari Facebook o apo Instagram. Për arsujet makinerive që do jenë simulime digitale dhe mund të apërdojnë, do më thërë mund të jetë ajo mundtimin, mund të mos jetë një person real pas kësaj. Dhe për këto arsujet kërkohet edhe dhe um, verifikimi të dënave që është një qënje e vërtet, pas kësaj, apo është një makineri. Një makineri, përdojnë, më, përdoj, më teme për të kryuar trafik edhe, e... sigurisht trafiku nuk kupton para, nuk është se... është për, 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 për makinat... Për... Për... Apo po në meri inteligencë artificiale për... Nuk është për makinat, kurte makinat, të thënë, bota digitale. Po, po. Dhe kjo përshinë edhe njerëzit. Uh -huh. Ka disa njerëz që nuk existojnë në të vërtet. Dhe janë simulime optike ose simulime digitale. E, edhe një, më thoi pak ma vashë e në të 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 një që e të të që nuk të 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 që u bëj famë shumë shumë në për ato. Po, për po, maskilisti. Nuk ka egzistuar si që një reale, që dilte dhe fliste ato gjërat. Edhe gjitha jo po, pjesa... Gjitha jo... Një po, dhe gjitha pjesa më pas arestimin, gjitha janë gjitha skenare, që bëhen për të... Pra thua që a do shduke të një? Për të verifikuar ose për të vërtetuar njerëzve që ja, kjo u bësë i që tha i dhe kjo u bësë i që tha i... Po qëta ja, i, a i s'ka bërë për ashtime? Jo, a i jo, ka thënë shumë gjëra dhe shumë nga njerëzit u bën viral me, me video dhe ti, duke i shpërndarë, por nuk është, nuk është momenti po, që... Po Andrew Tate, apo njerëz të tjere, si, si Jordan Peterson, i, i flasin e egos njerëzve të caktuar, po nuk është se Po janë po janë shumë këta njerëz, për këtë po flas. Po po po. Jan, janë janë njerëz. që po parashikojnë ata, po parashikojnë që thjesht kanë një bindje të tyre që mendojnë për pozicionin e um... bashkullit të shoqërisë dhe kaq, çka. Këto parashikimet nuk janë parashikime, janë pjesë e programit dhe dikush i thot. Okej. Okay. Ëh uh, dhe ne jemi brenda një programi, nuk është se e ne e shpikëm apo ne e parashikojmë atë. Ti po thua që ne jemi në Matrix të gjithë. Ne jemi aty dhe nuk është se ka ndonjë gjë të pashkruar. Po ti shikosh edhe librat fetar i libra vetari, kanë aty të gjitha të gjërat që po ndodhin sot, ose ato që kanë ndodhur ndërkohë dhe ato që mund të vinë. Dhe ti duhen të shkoduar. Shumë etër kjo ajo që po ndodh, ajo që ka ndodhur. Ka ndodhur gjëra që ndodhin zakonisht. Uh, jo, nuk ndodhin zakonisht, se nuk ndodh tërmet për ditë, për shembull instalimi. Tërmet ndodh për ditë, në fal që po ta them. <gjoh> jo, ato ato pasojë katastrofike, sekund, jo. pranvera, jo, jo. pranvera. Më lër të të ndihmoj me një informacion shkencor. Jo, këtë e di këtë Ka ndoshta 2 milion vjet që ndodh tërmet për ditë në çdo cep të globit? Po, po jam këto pasoja katastrofike edhe do të instaloj fenomeni natyror se kur është diçka e përditshme. E njeh Japonin? Po, po, pse kot e fundit po i dëgjojmë këtej tërmete dhe s'po i dëgjojmë në Japoni. Ë, ka përdit në. E ka, sa e ka, ma jep pak statistikën e gjithë, duket se ka 90 sekonda Japonia. Çdo 90 sekonda bie një tërmet e Japonisë. 90 sekonda. Sigurisht, po po themi për pasojat katastrofike të tërmeteve, s'po themi për tërmetet që ndodhin me frekuenca të ulta janë dhe të thua që nuk pëndodhë asë gjë, kërë bota është lëmsh... Atër, ti thua që 7.8 ishte skandal, ndërko... Po nuk, nuk është të do të nëzirin sa Japonia ka gjdo, Sesa, gjdo 5 vjetë, Po do të anëzirin saktësisht. Të të, tërmeti 2011-ës në Tohoku ishte 9.0, 9.1 në det. Nuk, absolutisht, kur del në, në publik, nuk, nuk, nuk të anëzirin një absolutisht asë njëherë, sepse e ulin 5 gradë më pak, në mënyrë që mos të ketë shumë panik. Shumë panik, pëse? Po se të panik është sepse të të e qojnë e, maksimum edhe në 7 val. A mos nështë da duhet të bashketojme edhe që po prak, jemi jem, zonë si zbike dhe kaqë? Po pra, këtë po duhet të instalojnë, edhe në që se? neve do jemi tani këshu, mund kemi të kemi tërmet tërmetë shpesh, mund të kemi, kemi zona si zmike, të instalohet ideja që ne mund të jemi një zonë sismike dhe njësoj si kur thua është do bjeri shi nesër, kjo nuk është normale. Pësë është normale? Pësë është normale? që në klasë të gjasht, në e thonë që jemi një zonë si në zonë jo, uh, sismike, më duket? Mësë mësën... të po për prapë, po jo... Kur kam qërë unë klasë gjasht, ishte bardezi televizori. Që njëri u të jetoj me paniku në tërmetit, që të ditë, kështë si të do bjeri shi. Do me iden që ti të vdesesh në nga tërmetit, është normale? Kër po pëse, jo, pëse do vdesesh nga tërmetit? Po, ku do i Po, pëse, ti thua shë ingjinerit që bëjë kë <laughs> Ok, do ndryshojmë. Ti e di që pallatet bëhen që ta përballojnë internetin. Do bëjmë tërmetin. risi në, në ndërtime dhe do harxhim pak më shumë lek duke bërë. Po e kanë bërë. Ok. Po ndërkohë pse thonë që s'kemi lek, se jemi në krizë për naftë, për gjëra? Do dhe dhe të thotë të harxhojmë lek edhe për këtë pjesë tani. Prandaj them kur kur te kosto 280 euro për metër katror sot me ligjin e para 25 viteve. Ti ke parashikuar që do përballoj tërmet ajo. Atere, këto palate që u shëmbën dhe që vdishën një asit... Janë sepse ishte korupcion. Se korupcion. Ok. Atere, ku shë kontrolon? I bje që shteti nuk funksionon. Për të nuk kontrolojnë gjërat që janë institucionale për të kontroluar. Që se gjeni për të zbuluar tani të anit që së funksionon shteti jonë, bje keqë për të Po të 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 Nuk mund të temi që së përdo asgjë, sepse këto gjëra kanë dodhur, edhe ne i shojmë në fazën finale. Ok, ne shojmë vetëm të me, do më të ne duham një bum të madhë që të shikojmë që pëndodhin. Ose më saktë kërë në ndodhë neve, atër e shikojmë, o, oh, po, pa, pas kanë do të vërtet. Gjitë këj bum informativ nuk ishte për e zemë para 10 vitesh, nuk ishte para 20 vitesh. Për dhe dhe njërëzit ishin akoma... Po nuk mund të e vëndë atëre. Gjbum informativ, jam po të... Qarkullon, o... ë, është ideja që teknologjia evolon. vullon. Ndërkone, në në shkollë, mësojmë akoma gjëra primitive. Që është defekti i sistemi dërësimor? Po pra, kjo nuk është është ndodhi dhe kjo, futet të ndodhit që ka ndodhur. Të më thënë, e cënë teknologjia dhe sistemi arsimor, është mëson akoma, për shembull, zhvillohet makinë makin, ku di un e, e teknologjive të fundit më e, e, e pa parë dhe ndërkohë në shkolla. Në, po pse teknologjit vi nga qielli apo i bëjmë po njerëzit po që shkolla? Po pra, shkola? janë këtu dhe atëherë pse në shkollë nuk mësojmë nga këto gjëra ne? Po mësojmë. Po pse përshum... do të mësosh ti nga këto gjëra kur mbaron gjimnazin me formën e gjithë? Edhe do shkosh pastaj do harxhosh gjithë jetën duke mësuar një gjë që Po jo më shkon universitet, shkon njeriu dhe. Po zoti mësoj ato për shembull. Un do të bëj gazetari dhe dua të lexoj. Po pra, është kjo. Atëherë njerëzit paka shumë me këtë që po themi, ose me këtë që po thua, nda në dy grupe, njërës që shikojnë, ca gjëra dhe njërës që nuk duan të shikojnë. Dhe ata që nuk duan të shikojnë janë më rehat në këtë pjesë, në këtë... këtë... Disa njërës nuk po të shikosh, si. ose po të dalësh, po bënë shumë sensë, se po të dalësh rrët që um, realitetit tjetër që i egziston një pjesë njërës që janë në panikë vërtet, për këtë që pëndodhin. Dhe unë i kam parë, prandaj po flasë, nuk po flasë se ne e mëjnë tim këtu që shkozës si, si, po, kanë si po, të odhërë të... Dhe kam parë edhe njërës të gjërë si unë apo si ti që nuk, nuk i duket asgjërë anormale në këtë në këto 10 vitet e fundit. Po, po pra, po këta njërez janë në panik, sepse shumë njërez që merën me teori konspirative, i, i fusin në panik. Sigurisht. Jo, absolutisht. I fusin jo, në, në, në kemi, panik. Në kemi Nostradamusin, kemi Rasputinin, kemi këto po, kanë egzistuar. Po Po të ke Biblion, ke Kurani që ke të shkruar. A i bje që ato për kanë përhapur panik? Jo, janë pjesin një programi që është i para shkruar dhe uh -huh. njërez si do të jeton. E që ndohë, si mbaron kë Po, të pak nuk të si nuk e... Të, nuk duha të, të besojve dhe përse... Qëllimi final, po përse për bota, diqo, se ndoshta duhet ta marim edhe me, me qëtësie, bota edhe mund të marojë, se jemi një një sferë në mes të asgjës. Për për e, ndodhi që s'na ka kalua si asteroidi, madh, madh, e, dhe ma a dhe mund ndodhi që ka lonë punë madhe. Ndodhi. Dhe më thëmë, ti thua të mësojme me ide në panikët. Si, si, po pëse panikët? Pëse është panikët dhe jo qëtësike? Si ta menagjoj, po nuk është qëtësi, si mu tjetë qëtësi. Pëse po, të të këtë panik për këtë? Po, njëri u shqetësot për ditë se qa do haje, guptan ti që qa qarë, kjo nuk është, kjo nuk është uh, ësht, se është një gjë që s'ka ndodhur. Kjo po ndodhë, e ne themi Ch që s'ka ndodhë të zhjë. Po jo, po pra, këtë? po gjysma e botës është mm. vërtet në, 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 në skamje ne kemi dhe në Shqipëri, po themi po të janë fakte. Si kaluan nga asteroidi kësë kamë. Atere, po themi të kjo, që njëri ju lufton për fleta koma për teknologi, për gjëra, kur në realitet... Mm. Po pëse njëri ju, gjitë kafshët, pra, luftojnë për mbjetes. Edhe me thë, thënë më të drejtën të rritës konspirative, kanë lindur mm. nga vetë ata që i prodhojnë, jo nga njerëzit si ne, që i themi që e kjo. Tani nasa në vetë vete, për shumull, që thot që do ik uh, kur në fakt nuk ka eksploruar token, bën një teori kospirative. Nasa është agjensia amerikane nga vetë fjale apsi. Êshtë një produksion. Pe... Jë, jë, si, si që po thoi e pra të montimin, ne nuk imi që në fare në, në nasa, asë një... unë asë ti që ta shikojmë që existan. Që, nuk... që që është konspiracion edhe kjo. Nuk existan asë nasa. Sigurisht që nuk existan. Okay. E ke parë Marsin? Jo. Kemi të pak të 20 vjetë që themi do i gjim në Mars. Ku? Ta shi, dëgjo, nasa, po të i rikëtejmë fillimit e, thotë është agjensia këmëtare e apsirës. Nga vetë emri dhe nga loj fondeve që ata paguen ata njerëzit që mos t'i majë sytë poshtë, po t'i majë sytë lartë. Po kemi pra, një ide tjetë këm... të konspirativi që mos t'a kemi mëndjen të kjo që pëndodhë këtu. Po jeme ata që e kanë punë, jo jone, pra, në t'i shife, t'i shifë poshtë, shifë lartë, a në shku dush, a i që me rogo për atë poshtë, shifë lartë. Ka gjënë të, të, të tjera, që gjeologike, po, minerale, që, që studim pokën, pashtu, e ku e më të pëthem, po më të pëthem, po më të pëthem, po më të pëthem, po më të po të pëthem, po më të pëthem, po më të pëthem, po më të pëthem, Si, Do më thënë, në gjithë këtë kaos, nuk, nuk është e shpika unë apë tjetëri. Kur e prodohan agjensit? Ma këpët shpirtin të një, kur e prodohan? Më të rëgoh pak. Po që ku kanë lindur? Po. Më falë, pra, pra nuk e këzisto nasa? U zbulua Amerika në 1400 të ca? Më vonë dole të gjitha këto. E, po pra, versionin si pas prodhimi të po këtyre loj agjensive ose historive. Ta nasa ka që në mesjet ku jo, jo, zbuluan jo. Amerikën? Jo, jo, të jo. Po jo, pra jo, më vonë, 1800-ca, 1900. Nasa, nuk është, është e 1800. ës Po është e këti shekullit që bumin teknologjik të 1900-ës që filloj, do më thënë, në edhek, imaginam, jo, shekullit kaluar, Uh, përfshin zhvillimin teknologjik, dhe më thënë të gjitha këto teknologji që ne njojmë sot u bënë për 100 vjetë, po këto vite tani pëse nuk, nuk kemi asë një shkencëtar, nuk kemi asë një emër, asë një gjë. Si, si, si. kush janë? Janë vetëm agjensi dhe kompani, në qovë se ti përshkon dhe punon aty, si kimist apo si shkencëtar, ty e të një vetëm kur duan ata, ty faskush. së të një fasë kush. Po është shumë e vërtet, më thua një shkencëtar, sot që ka dalë dhe të thot kam bërë këtë, dhe ku është a shkencëtar, kam bërë këtë telefonin, kam bërë këtë gjënë, ku është? E këti idenë si gjitha... Jo, e kam shumë mirë idenë. Po temë se si funksionon... Me që në iphone in e janë një tre indianë që punojnë po, për Apple. Po, e kam bërë unë, thot njërë, e bërë tjetëri, po. Ju ka, uh -huh. me kanë, i kanë punë të ndarë. Dhe këtatë vaksinave, BioNTech-ut, me emra dojnë atë të shkretët. Po, me emra të pra, po, njo se është aji që e ka bërë, në të vërtet. Po, jo, me dojnë si shkretarit, mjë... ta, ta shpigojë dhe si e bërë jatë në laboratorë, si e vurë jatë. Y... Atërë, e gjithë kjo që ti njëfë sot si shkendës, funksionon në dëm të njëriut me pak fjallë. Pa që ke marri kyrie, e këte nuk pati më po, të shkëtë parë. Nuk dhe. kanë egzistuar këto njërës, Ska... janë të tjerë. Apo i ledzojmë këtë, po, po janë të tjerë, po në histori ti nuk funksion asë gjërë reale. Një sekund, një sekund, një sekund, po, qita, qita, një, sekund qita, një sekund, një sekund, një, një sekund, një sekund. Për Einsteinin, për shumë, kemë sorë vërtet, që egzistoj ashu, dhe ishtë ajë që zgjuar, absolutisht, kanë që njërës të tjerë më zgjuar. E, kupte. Tani, ti pë Jemi vetëm në sot. Është citet është krijuar mbi një rrenë dhe po, ti po gënjeve një herë do vazhdosh të gënjesh mbi të disa të tjera. E kuptoj. Tani ekzistojnë vetëm në sot, nuk kanë ekzistuar më përpara? Po jo, absolutisht kanë ekzistuar dhe nuk i, ishin kaq idiotë sa ne sot. Këtë po them. Ishin im... ishin më të zgjuar. Ata. Ne jemi budallë. Okej. Okay. Që ta them Popa, në jargonin e jam <laughs> dakord. E përditshëm. zëm se jam dakord me ty, por prap kjo kundërshton atë që sapo the. Nëse brezat përpara kanë qenë më të zgjuar, mm -hmm. Pse kjo e përjashton eksistencën e dikujt si Einstein, Thomas Edison, Henry Ford? Pra, nëse ata kanë qenë më të zgjuar, sepse kanë vjedhur, kanë vjedhur informacione. Nga kush pra? Kanë kan vjedhur nga të tjerë që i kanë pasur kolegë, që i kanë pasur kanë qenë vërtet dhe kanë qenë jo aq të favorizuar. Nikola Tesla ka qenë i zgjuar jo? Nuk janë? kanë qenë aq të favorizuar nga sistemi që të dilnin në maj. Për këtë sh... po them. Nikola Tesla ka qenë, dhe ku, ku është? Dhe si vdish Nikola Tesla? Vdish nga, së, do ishte 400 vjetës, pët, pët ishte gjal, po të ishte gjallë. Po pra si vdish, nuk no. vdish pra me emrin që kishte, vdish i mjeruar atje në një papa fingo në New York. Oke. Okay. Sepse nuk, nuk dhe, e favorizoj atë kush. Nuk e di se nuk do më duke të vedi e mjeruar. Êshtë skandal New Yorku. Êshtë ah, me bukur Shqipëria, më besë. Êshtë sidomos, shtë shtufina me New Yorku. <laughs> Kështu me ndonë dhe ti dhe rjove lija me Nuk të ju atëm nga një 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 eksperienca një eksperia, <laughs> personale, por Aha, që okay. nëse ne fillojmë edhe shikojmë jashtë vetës, nuk do të shikojmë kur realitetin. Me gjitha të pravera, një pyre për gjithë konspiracionistët, pse teorit tua, ja, dhe ato që ju i parashtroni si fakte absolute që një pjesë e publikut mund t'i marrë dhe sirëzisht janë, ka lehtësisht të ekspozushme si paradoxale dhe jo të qëndruashme si teorit? sepse manipulohet dhe bëhet pjesa që të duken sa më paradoksale. Po e keni ju ndonë tini në mënyrë shtërruese. Dali në dhjetë vetat të tjerë që nuk thonë të vërtetën, në mënyrë që të duken të gjithë njësoj. Pra atë cila është, si pas të e vërtetë apsolutë? Po, nuk ka një të vërtetë absolute pa. që e ka thënë dikush edhe, edhe po e the njerë, nësa i që nuk arrin rinë të shikojë, nuk e shikojë, edhe po të ja thua sht Nuk mundet, nuk është të... Pa, tërmetet nuk eksiston, janë të shumë të bërë në makinari? Po, nëse atua dikuj që do bjeri tërmet në esër, teori konspirative, filluat ju me këto. Mu ta atua është vërtetën, po që do? Për që atua është në një grup njerëzës që nuk arrinë të shikojnë? Edhe nuk duan, nuk është se nuk arrinë. Po, mund të bjeri. Po, mun të bjeri. Po. Ja, e shef, që mun Po, mund të themi, si, mund të bjeri dhe shi, mund të bjeri dhe mund të bjeri mund të bjeri dhe shi, mund të bjeri dhe mund të bjeri dhe, dhe dili, Madje, madje, po t'jap një lajmë. Hmm. Në Elbasan mund t'lindi i vich me gjash këmpë. Kjo është e tope sush me vich! Atere, këto ndodhen, sepse thash është e gjithë... Uh, është e gjith, ske. është një skenar dhe është një Por program. Por mi kjo, i, mirë në asa nuk e i këvëja jo në e jo në e Nuk e egziston asa jo, qa Asen? është kjo i këvëja? Më falë se nuk jetoj në Shqipëri për i prej shumë kërshet. A, kjo e veterinaristot. Qa për një to? kërkime veterinare... A, të merë më shumë me kafshët se si sa me njerës, si e të kuptova. Mësot... Nuk e kështon asë gjithë. Atere, organizatat që një një një, një si, a, si institucione shumë të famshme, laboratore, jam pikrisht ata që prodhojnë skenarin e kësaj bota, edhe unë nuk di si se si tu a themë më troqë se kaqë. Po pra, realitetin që ju jetoni është skenar, nuk është se vjen nga ju po dhe ju më të... Atere, ju nuk mund të ndërtoni, ose ne nuk mund të ndërtojnë programin tonë. Në programojnë, që ti të, të vishë në këtë botë dhe të bërë qatë duash, nuk e bëndot. Qa të thotë të bërë qatë duash? Po pra ti erë, er, ti kur vjen, vjen pa asgjë. Vjen se duhet jetosh ashtu i lirë. Jo, vjen pa asgjë, se të, të barë ku nënës, ke vedem një kodon në medikal. Dhe pasaj dhe vjen ti dhe e di që ti, ti, ti do ta kesh e mërinkëshu, apo ta, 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 do kesh këtë fej, do kesh këtë këmë, ti nuk di asgjë. Atëre kush, është një sistem këtu i gatshëm që të imponon dhe të është regulatori për të drejtuar ty se çfarë do bësh ti. Edhe një gjo, grup njerëzish. Këtu ka pra, ka prapë paradoks. Nëse je qen, më ndiq logjikën. Mm -hmm. Dhe takohesh me një qen tjetër femër dhe çiftoheni dhe bëni një qen të vogël. Ky që lind është qen apo nuk është qen? Po flasim për gjë tjetër. Nuk e, nuk e dia e kuptove të elbin asaj që po të them, sepse kjo është sensi biologjik. Ti nuk jeton si njëri, me pak fjallë. Ti një. nuk e lindur këtu të vishë edhe të bësh gazetarin, asë nuk s'kam lindur të bëj kospiracionisten. Me mendoja me, me, me që kisha lindur për bërë gazetarin... Po dhe, nuk, nuk e gzistante pra gazetaria, nuk, a, nuk e gzistante. A kuptoni ju ligjin os. e gjunglës, sepse ligji gjunglës po jetohet në një mënyrë më makabre se që e gzistante. Asë minjera kërë dikur, për njëzën fillun gërmuan edhe u na dojnë në minatorët. Po pra, po të duheshin këto? E kupton që gjithë këto skenar janë për të humbur thelbin e jetës. Cili si është për thelbi i jetës? Thelbi i jetës para shtetosh i lirë, pa që nevoja të të imponohesh edhe të çosh në mëngjes të u do ikin punë. Pse do ikësh? Pse do stresohesh? Duhet të punosh fare. Por nuk duhet pagua, të paguash asgjë në këtë botë. Ka okay. ardhur që ti jesh i rehat fare, pa paguar asgjë. Si Ëh. Mm -hmm. Pse pse duhet të paguaj unë për shembull një gjë që është e lirë? Që që nuk është se e prodhove ti, nuk është se e prodhova po, po unë. Nëse unë jam mjek. Ëh. Mm -hmm. Dole ti duke jetuar e lirë në këtë savanën tonë, s'ka palate, ka vetëm pyje. Po. Hypen për me kap në i molti. Edhe vdi që u qave u Jo, zonë. Rega për ma. Po pra. E fyve këmën. Po të mos kishtë shku. Do me thënë. Po të mos ishte një buda që ka shku për së dhjë zë dhjetë mjekësit. Më falë, më falë, më falë. E disi po thuatit që do ishte shuar njërzimin që ofësës do e kishin eksistuar mjekët. Po absolutisht jo. Kemi egzistuar, sepse qërja njërzorë mund funksionojnë komunitet dhe mm -hmm. jo si individ po, i lirë po, pra, të këpull. Po, po, po nuk pra, funksionon komuniteti. Dhe në komunitet Po nuk funksionon komuniteti sot. Këto jam duke thënë. Pra, që ti kur jenë lirë, të gjithë bashkëpunonin dhe ishin më në harmoni. Sot nuk e asë një lojë harmonia nga. Po, po, ku ishin të lija të e bërën dhe ca luftë e shu tribu me tribu. Jan, jan Absolutisht, janë gënjeshtra. Nuk, nuk, nuk janë vrarë njështë. Kemi popullin indian të Amerikës që nuk ka pasur asë një të tjilë. Së vërtet. Absolutisht, nuk ka pasur, madi nuk kanë pasur asë armë. Se po të kishin pasur armë, nuk do të kishin pushtuar sotë, nuk do ishin të shdukur do ishin gjallë. Tani si pas versionit zyrtar historisë ata kishin armë, thësh kishin mm. hešta dhe uh, konkustadorët. Ata kishin ishën të pashvilluar. Me conquistadorët, dhe konkustadorët konkustador nuk i vranë me armë ata. Mm -hmm. I vranë vran me smundin. Se ke bash. Si mund ta smurësh një njerëz që ka imunitetin ashtë të fort mm. sa nuk, një nuk që mund... nuk janë në trupin? nuk, si... nuk mundet. Jo, taja, me një sëmundje, se... të më thënë që e prodhove në laborator që atërë, atërë po themi që teknologjia e por që neve na japin me pikatore. Po për përse po për të shkë është ti përshë në Afrikë sot, ke nevoj për vakcina? Po pra, sepse se janë atjetë laboratorë që eksperimental që prodhojnë dhe, uh. dhe injektohen në për njerës, okay. dhe aty është baza e, e qenjeve që eksperimentojnë. Si nga e diktë? Po është vërtetuar, të pak të unë me kontaktet e mija që e kam, Ma, me mjekët që e kam dhe një shkencarë që kanë qënë atje, më kanë deklaruar dhe më kanë treguar gjëra që... Po ka një dokument sën... një gjë që ta bëjtë të për... E, e, e t'i që për... është dokumentin e vetë është që ne, unë ti dhe gjithë njërësit që jemi të vërdalë, të bëjmë dakord për që të qëka dhe ta firmosim si gjë reale. Jo, Kështë dokumenti. Dhe për shpër, Edhe pavarësisht se nuk është i drejtë, edhe pavarësisht se nuk është i vërtetë dhe i drejtë, dhe pavarësisht se është i ligjë, jo, lig, jo i ligjë, jo i ligjëshëm, është i ligjë. Do, dokumenti është i ligjë, po, i ligjëshëm, i ligjë. Po gatronë letrën me dokumentin. Të po pra, kene, kjo është letra, kjo është, kjo është kjo kjo dokumenti. Dokumente, sot, si që po thoni për teknologjinë, që ose unë të shpalos dokumente dhe video, nuk do jenë të besueshme. Ne po jetojmë në epokën e makinave, ku gjdoj gjë që do qarkuloj, do jetë pa besueshme. Dhe kështu në këtë moment, nuk mund të besoj më asgjë. Do vijaj momenti që nuk duam më, as ta bëjmë këtë lojete. Sepse, ne i shofim gjitha këshu, më hapa të ekranin e matë, kliko këtu, shif, kliko këtu, shif. Atër Se është e pabesueshme, qëfar që do jetë dokument? Nëse të gjitha këto që i që qarkullon janë të pabesueshme, qëfar do quajnë dokument? Ka pasu gjithmonë tentativa për sajesa, gjdo pushtet ka... Ka sa juar gjera për njëzit? Po, po, një duhet dalim e themin sepse po bëhen këtë. Qa, qa duan për nejës, se na namorën shpirti. Do me të ne jetojmë, edhe jetojmë gjatë gjitë kohës me këtë panikun, që së do bëhet kjo, ne së do bëhet kjo. Po, një, një bëhet kjo, po, po nuk është e po e bëhet. Po, si nuk kanë njerëzit? Po, si nuk kanë... Ti, më thuaj një vit që ka ishë në pache, kjo botë. Si nuk ka panik. A i shka ne këto, po ne që i themi, do i prodhojmë. Ne nuk i prodhojmë këto, i prodhojmë dikush tjetër dhe ne thjesht po i themi. Përmi, edhe lufta Kosovës, ka u bëtë, do Po si kot, pra nuk ja, nëzpash. kjo është ersyja, pra këtë kërkoni unë, këtë konspiracioni nuk po kërkon të thotë që ne po prodhojmë të ndjarët, po thotë të shikosh me një hije dyshimi që ti mund të avërtetosh vetë që pse. Si pse, me kërpadre asukush... që që bëndë Serbija është e thjeshtë? Shumë e thjeshtë, ok, shumë e thjeshtë. <laughs> me të vërqetë të gjitë luftrat, luftrat janë bërë për këtë ersyja, vetëm kajtë. Që... Po më flasim vetëm uh, Serbi Kosovë ti është shkëputur nga Serbia, nuk është e lirë. Po ti shikosh gjithë vëndet që janë shkëputur nga luftrat që ka bërë Amerika, janë këthyre në, në vëndet talebane. Shiko Bosnje në sh... këthyre komplet si Arabi, shiko uh, Kosovë në këthyre komplet si Arabi. Thonë, Kosovë Arabi? Po, po. 80% e popullësisë besojnë që, dhe thënë, nuk kanë nëjë komësi, po janë për para se të janë ekstremistë, dhe më thënë, kanë kaluar në ekstremin islamikë. Do më thonë, nuk ka asgjithë, shqiptarët kanë qenë hating, musliman të kryshterik në pasë të gjitha komunitetet, por nuk kemi pasur të ekstremitet. Kjo ka kaluar në një në ekstremitet sa njërëzit gati po vrasi njëri tjetërin, një pëse s'beson ti, hajde këtu, kemi pasë në këtë, është shumë e vërtet, s'beson unë kam takuar njërëz dhe... Kje në Kosovë? Po sigurisht që po. Kje qenë në Kosovë? Unë nuk po i them të nga kokaime, Nga rruga kombit, prizren... E gjitha pjesa aty dhe është ekstrem. Sigurisht, nuk po pra, vina si... nga... Jo, a, a jeton një shtetit, ku se? Po prapë, unë kam jetuar edhe këtu. New York. New York? Po, aty ku ti kishe qef të shkuar. Pa ndaj nga shpëtoj testa. Dhe gjo, pra vera, atere, e lëmë këshu. Ne do i rikëthejmë i këti diskutimi, kur ndodhe të rmeti i ri. Po, më falë, po, vetëm hi, shiko, ki një hmm. hi e dushimi, vetëm si... Unë, po, si po vetëm, në gjërë në në mësën në shkollë, të jemi dushu, se... Po, dushu, për të Mos besosh të, sidomos ka ata që Se ata që flasin kështu. Po. Atëherë nuk duhet besojmë të gjitha këta që e prodhojnë këtë ngjarje. Po me këtë me po gjithatë, me gjithatë, me pandeminë sikur dolët çik gjithë bllof se u vërtetua shkencërisht që qe... Që ishte po gënje. Që ishte Besa jua. Që mos u vaksinon. Pandemia ishte sëmundje. Sëmundje ishte. Gjithë dakord ishin për këtë. Shumë mirë. Janë a, të qetë domethënë, pa të që nuk ekzistonte. Pa thonë që nuk ekzistonte pandemia. Më fal, po ekzistonte Covidi. u bën dhe me vaksina dhe sa njërës po vdesin akoma, mm. dhe nuk nuk, absolutisht nuk del. Më tërë, mua më përqen që ti e në këtë ekstremin tjetër dhe unë jam në, jo, po në këtë ekstremin tjetër. Nuk se me ekstremisht në mi apër të ispër të diskutuar. po thëa, njërës e ndajë në këto dy lojsh, të njërës që shojnë këto gjëra dhe këto njërës që nuk duan të shojnë dhe... Ja, jo, nuk e existo këshu. Nuk mund të ko gjëja. Ka, ka, ka një fakt, është fakti, që është i pa negociushëm. Mm -hmm. Dhe ti nuk do të negociosh, jose është i pa negociushëm. Fakti që njerëzit vdiqën nga vaksinat, vdiqën, akoma. Po ndesë në ja, koma. Po nga Covid-i jo. Se... Po dhe nga, nga Covid-i. kjo është absurdi. Ju thoni, Covid-i nuk eksistohet. Fali... Ata që vdyshe e... nuk vdyshe nga Covid-i, po pasaj u vaksinuan dhe vdyshe nga vaksinën. Kur viruset janë të gjalla janë dhe janë viruset që zhduken po vetë nga trupi, u prodhua një virus që mund të hidhe që nga të ko ikin kin viruset. Të më thënë, kanë kulmë një tyre dhe rënjen. Po tjetë nga, nga plani mjekësorës e shkendësorës sa normale që ka një virus që prodhohet dhe hidhet të në treg, edhe mm. pas taj fapë shduket, si u shduk? Dhe i, njështë dhe janë me pasoja vejnë maskë rrugës akoma, po të shkosh një Gjermani, të shkosh në përca vënde, në për tren, në për gjërë, i shikon gjithë me mask. Në thënë, nga që mbrojnë të njështë? Ose kulmi i budaliku tjetër është që ti përja është të kërës në rrugës... Tjeti që pas shumë herë pandemi, bota, apo, jo? Falë, Ajke, Nasa e agenci... mesi, kush ishte drejtori i jo Nasës jo, në jo, 1450? Organizata botërore e shëndetësisë prodhon ngjarje të vazhdueshme pandemike. Okej. Okay. Dhe këto njerëz, këto institucione janë që prodhojnë atë programin që ne jetojmë. Atëre, pranvera për ta mbyllur. Më no. thuaj kush është vllai i madh edhe Ikëm. Kush është ky? Big Brother? Ëh, ky kjo ky që i boga gjithë këto gjona. Nuk e shikoj Big Brother. Jo, jo, isht... jo i kthim se këtë e njoh. <laughs> ah, sa ky. Ky De... po, këtu e kanë mendjen njerëzit, prandaj shik... jo, jo. nuk e shikoj. <laughs> jo, pra ti po thua tani çka një rregullim shumë të madh. Ke ti emër për vllajën e madh? një emër. Emër njerëzor. Po jo me edhe me kod. Janë punë sa po ti përmënda me organizatat. A, janë organizatat. Organizatat janë vetëm një pjesë. Po pra janë e, një halë, se dhe të këtë një më lartë. A, duhet të këtë një emër. Edhe po ta themi atë e -merin. Ma thuj kod, ma këpët shpirtin. Ja, po ta themi kështu A, kod, një emër. Po sikur mos jetë njëri? Apo? Po ma thuj. Ose s'ka një emër? Po të të reptilian. Po ka shumë emra. Anunaki. Ka shumë, ka shumë emra. Zotipra. është sunduës kryon këtë sistem që ne njojmë, por jo të tokën. Soros, njojnë, kush? Nuk është, nuk është njëri. Nuk është njëri, që so, është? Po. është qënjënje. është një qënjënje. Ekstra dimensionale, pëse. Uh, jo, është më, më në tokë, se ata që njërzit mendojnë që janë jashtë kësaj toke. Dhe të gjithë punojnë për atë, është i rimadë që i bënë të gjithë tokë. Kuklar, masoneri. Të të jo, masoneri. është një qënjënje. Usta. Që posedon edhe trupa posedon edhe këtë sistemin matriks që në njënë. Nuk është, nuk është për emision gjesi kjo tema e me një datë të duhet sëqaruar. Këtë emision në Youtube, mishtë të dashur në diqeni pas orës njës të <gjit> dy. Dakor, për mërë aqa, më falindejë shumë që që në mërë. Ndërko, mishtë të dashur e bëllim këtu për ditë në sotë, ta bëllim pak më herë, se do i këtë reflekojnë pak për këtë teoritë, që t'jem i hapur për një dimension tjetër jashtë Matrixit do marrë urgent fërë telefon të li. Mishtë të dashëm, do shqimi nëjë se përte të